tjetër. Nëse zoti Kurti prap ka bo veprim njashëm tash, sepse ka bo propozim të partisë vetë pa konsultime me askën tjetër, ose në pamundësi me kriju një shumicë qëndrueshme, sepse nuk ka partner. Zoti Kurti me 9 shkurt, dale e ka mbyll partneritetin me të tjerët. Ka thonë, unë partnerët e me i kom zgjedh, nuk kam të tjerët, ka kvalifiku kolektivisht votues të tjerë me termat papranueshëm që nuk bo me rënu unë e muhabetin, sepse nuk jam pe atyre që i përdori situatat asnjëherë për të keq, edhe kjo situatë është tallë, për partneriteti nuk është akt, do të më ndërtu. Dëgjoj, na 2 raste me PDK-n kemi ndërtu qeverisje, dhe në 2 raste kemi ndërprej në gjysmë. Herën e parë LDK e ka lëshu qeverin, herën e dytë PDK e ka organizu mos besim në votim Kuvend Republikës. Praktikisht, ke pas një lloj partneriteti në situata dhe në agenda ndryshme politike për Republikën, por besimi ka mungu. Mirë. Është evident që ka mungesë besimi, zoti Aziri. Është evident. Por është edhe një proces i cili na pret për disa muaj. Me VV nuk ka vetëm mungesë besimi. Ka një provoj bashkëpunimi me disa vite. Ne kemi ndërtuar dhe qeveri bashkë. Po, pikërisht to. Ju keni mos besim me vetëvendosin, por s'duket që keni fort besim edhe në pjesën tjetër të opozitës, të drejtën. Shohim me PDK-n, vazhdimisht ka përplasje të her pas hershme prej mediumeve të caktuara. Pra ju nuk keni ndonjë hapësirë, tani kur po flasim, edhe me parti tjera që do potencialisht ardhmen edhe mund të bënit ndonjë qeveri. Pra, cili është ky qëndrim? Pra, ju natyrisht jeni barikaduar me pushtetin, për arsye që ju i thoni, mund t'jenë edhe legjitime, por çështja është që nuk është se ju sot ofroni edhe një alternativë kundrejt vetëvendosjes. Definitivisht në gjithmonë kemi ofru opcione politike, po ndonë të LDK-s edhe në interes të Republikës. Kjo është dallimi që ne kemi bo. Sepse ne kur kemi fitu shumë, kryeministrin në formula politike, ne kemi zgjedh, dhe qofta i presidentit marët, apo dhe i pozitës kryeministët ma vonë, kemi zgjedh dhe kemi morë, po kemi dhonë shumë. Ne nuk kemi dash shumë zveti, le të themi, por e kemi dash Republikën ma shumë se partinë politike, ma shumë se LDK. A ka ndryshu LDK-ja tash në këtë raport? Se fat kemi dhonë më shumë se kemi marë, ndërkohë tash po kërkoni kryeministrin, ndonë se jeni partia e tretë. Jo, nuk e kemi kërku. Tash kemi thonë populli ka folë, ne jemi partia e parë që me ndonë shkort në mes natë kemi thonë kjo është rezultati. Sistemi ka ra i KQZ-s, por komisionerët e tonë na kanë çuar numrat, kjo është rezultati, ne pajtohemi, faleminderit, e urojmë partinë e parë. Po, vetëm në rastin e dytë, ju nuk do të shkonit me PDK-n pa pas postën e kryeministrit. Në këtë situatë, me thonë drejtën, me partitë shtetëformuese, ne kemi pas rivalitete që kanë qu në vija të armiqësive politike, por kemi bo pajtim politik në agendën e shtetit, edhe pa i përmen proceset e mëdha tash, për këtë Republikë, LDK-ja ka bo veprim, edhe tjertë ka bo veprim politike, nuk do të me së me qenë korrekt. Po, dhe keni ndorë pushtetin. Unë po flasë për rolin e LDK-s. Nuk e ka bo pa vedije këto vendime. Ne kemi ditë, për shembull në vitin 2020, që marrja qeverisë nga ana LDK-s në situatën e pandemisë ka me qenë kosto e rëndë për neve. Por mos harron asnjëherë që ky presidenti Trump kanë qenë mandatin e tij të parë, dhe emisari i tij e ka ftu LDK-n për veprime politike, edhe ne kemi zgjedhur mes miqësisë me Amerikën dhe veprime politike. Ka qenë, unë kam pas mendim tjetër, ku mund me pas mendim këtë tjetër, dhe kolegët e me e dinë, por nuk e nxjerrim publik për konsume ditore. Por kjo situatë tash, kur bota këtë po ndryshon, këtë bota ka ndryshu, dhe vetëm ne, rajoni jonë nuk ka ndryshon, është ka sillet njëjtë, por ne në Kosovë jemi dallu nga rajoni, Ballkani më herët, edhe Ballkani perëndimor tash. Ne me veprime politike, kur të tjerët kanë luftu, ne jemi sjell patësor. Kemi ndërtu politika patësore. A i keni ndryshu qasjen tash apo si? Tash Kosova ka ra në raportet kushzume. Ka ra në raportet kushzume edhe me partnerët, fatkeqësisht edhe mbrana shqiptare në raportet kushzume. Sot, kur thuhet sot, voton me kryetarin e Kuvendit, nëse do me ta votu në kryetarin në raporti kushzum. Po, absolutisht, ka kushzim këtu. Po mirë, zoti. Ose kur
thirrën edhe raporte rajonale, edhe brenda shqiptare, raportet me institucionet mëdha, që ne kemi aspirata integrimet evropiane për shembull. Pa e përmend NATO, se NATO është synimi më i madh mbi gjitha, edhe më strategjik për neve. Po këtë raportet janë tash të kushtuar. Kjo qeveri ka ndërtu naracion 3 për Republikën e Kosovës, edhe naracion të mbrëmshëm, po ashtu 3, edhe ku oportunizmi edhe karierizmi është vendos para agendës shtetit. Mirë, zote Azili. Tani nuk duhet me prit me sjell për tjerëve, ndryshe kur te i vendos mundësinë edhe karrierën, edhe ideologjinë para agendës shtetërore. Unë e kom thënë gjithmonë që zoti Kurti po udhëhiqet nga një agendë fshehur, agendë e cila nuk është e zbardhur as për vetvendosin deri e fshehur, çfarë kupton kjo? Po është terminjor, tash në kuptimin shqip do këtë fjallën dytë, po nuk ka fjallën dytë. Kanë lider politik, instancat caktume, kur demokracit nuk janë në shkallë nivel që të kënaqshëm, hajde agenda... E kujt është kjo agenda fshehur, hajde në agenda? Kryeministri i Kosovës... Edhe kjo duket një akuzë e rëndë, sikurse është e rëndë akuza që ju bën bashkëpunëtor të listës sërbe. Jo, po, nuk jam të... Nuk është fjallën dytë, është metodë pune, është mendësi pune. Nuk e zbardh agenda, nuk bardh veprime, procese politike me zbardh, marrëveshje për nesër, çka ka me bo. Ne edhim që zoti Kurti nuk rehat, bon përpjekje të vazhdueshme me mri shumicën. Po bën jashtë syve të publikut, jashtë të dijes tuaj, edhe jashtë dijes të qytetarëve. Politik, zote Azili, edhe ju sa keni qenë e boj mend gjitha ato diskutimet, qoftë nëse kthehemi tek Zanzibari, ajo marrëveshje e famshme, edhe më herët këtu nuk bën syt publikut. Transparenca është një nocion i cili bëhet çesharak në raste kur përmendet për këto pazaret politike, apo jo? Aja është diçka që pak rastësishme këto që po them tash. Sepse Zanzibari edhe disa veprimit tjera kanë qenë brapa shpinës. Vota mosbesimi ndaj LDK-s ka qenë brapa shpinës tonë. Edhe Zanzibari brapa shpinës tonë. Po themi zoti Azili që këto nuk bëhen krejt në sy publik. Edhe largimi i LDK-s prej qeverisë ka qenë brapa shpinës PD-s. Por këto raportet politike ndërtohen, s'po them që ndërtohen besim 100%, sepse ne dallojmë. Po për çdo marrëveshje prej se është zbulu ngjyra edhe letra, marrëveshjet shkruan, bëhen ligjet, edhe marrëveshjet shkruan. Ka marrëveshje voluminoze, programore, politike, sektoriale, bëhen me mira faqe, me qindra faqe, në mënyrë që palët mos me abuzu. Ka marrëveshje gojore politike, ka marrëveshje me pak shkronja, e që ma shumë njerëzit mirën vesh ndryshe se si me vepru, por le të këtë gjithmonë në shudesh në parimin e marrëveshjeve të qarta. Zbardhuna edhe ka njëftu publikën. Veprimet politike kanë qenë ndryshme, varësisht me rrethona. A jeni ju vetëm ju si LDK, por edhe Vetëvendosja, edhe PDK,